ما نه انگشت مفسدان از بازو دست اونها رو قطع خواهیم کرد. Kreu i sistemit gjyqësor të Iranit, Ebrahim Raisi, po konsiderohet si kandidati kryesor në zgjedhjet presidenciale që do të mbahen më 18 qershor. Klerikët në pushtet të Iranit janë akuzuar se po i hapin rrugë Raisit për të pasuar presidentin Hassan Rohani. Shumë kandidat të moderuar dhe reformatoru përjashtuan nga gara zgjedhore. Kjo nishun mide që Khamenei çjuri amdi dore asan beçezune. یعنی یه کسی که معروف به جان ستاندن شما توی رقابت‌های انتخاباتی هم دیدید روحانی برگشت گفت این چون تو 14 گذشته جز آدمکشی کاری نداشته یعنی اصلا معروف به آدمکشی Në fund të viteve 1980, Raisi në pozitën e gjyqtarit ka dënuar mijëra kundërshtar dhe të burgosur politik me vdekje përmes ekzekutimeve masive. Pas revolucionit islamik të vitit 1979, ai shumë shpejt u ngrit në hierarkinë e sistemit gjyqësor të Iranit duke shtypur kundërshtarët e regjimit. U dhe time unha, që bakhshishun maruf budan be time madrasa haqqani, unha që vared e dastgah qazai mishan, baraye qal'uqam u hasf mian. Baraye in që bedun tayi marahel دادرسی عادلانه بشه زودتر هر ناخالصی رو از انقلاب حذف کنه به همین خاطر اونم عضو هیئت مرگ شده بود و حرفش تعیین کننده بود Për rolin e tij në vrasje, SBA-ja dhe BE-ja e kanë përfshirë Raisin në listën e sanksioneve. Ai është një figurë e vlerësuar nga ushtria iraniane dhe lideri suprem Ayatollah Ali Khamenei e emroi shef të drejtësisë më 2019. واقعا فاجعه باره که کسی که باید مورد محاکمه کیفری برای جنایت علیه بشریت قرار بگیره مسئول دستگاهیه که در واقع باید نقش دادخواهی و دادگستری رو ایفا بکنه. Zgjedhjet presidenciale të Iranit do të mbahen në kohën kur vendi përballet me sanksione shkatruese të SBA-s, trazira ekonomike dhe një paknaësi në rritje të qytetarëve. Raisi ka kërkuar që të hiqen të gjitha sanksionet. Presidenti i SBA-s Joe Biden po angazhohet për të ringjallur marrëveshjen bërthamore të vitit 2015 që synon kontrollin e programit bërthamor të Iranit. Ish-presidenti amerikan Donald Trump zbatoi një politikë të presionit maksimal ndaj Iranit dhe u tërhiq nga kjo marrëveshje. Ndërkohë regjimi iranian ka shtuar ashpërsinë, sidomos gjatë protestave antiqeveritare më 2019. این مجموعه وقتی به کشتار اعتراضات آبان 98 میگن حجامت نظام برای اداره نظام هم کسی رو نیاز دارن که حجامت بلد باشه به نظر من آقای رئیسی اون حجامت رو بلد رئیسی که کاندیدوار پر پرزیدنت دا مه 2017 پر پرپیکی اتی پر ته موندور ته مودروارین حسن روحانی دشتوی کسای رادا ای گارون مه 6 ریوال چه وین کریسیش نگا لینیا اشپر Këshilli i kujdestarëve, një organ prej 12 personash që bën filtrimin e kandidatëve presidencial, u ndaloi garën rivalëve më serioz të Raisit, ish-kryetarit të parlamentit Ali Larijani dhe reformistit kryesor nën presidentit Eshag Jahangiri. Nga gara është ndaluar edhe ish-presidenti Mahmud Ahmadinejad si dhe të gjitha kandidatët gra. Raisi pretendon se është munduar të bindë këshillin që t'i rishqyrtoj vendimet e ti dhe t'i bëj zgjedhjet më konkuruese. Gjatë fushatës zgjedhore, Raisi e ka portretizuar veten si një luftëtar kundër korrupsionit. Dar barkhurde ba fasad, khatte kermez në kohim dosh. Por, shumë njerëz e cilsojnë këtë si një imazh bosh. Raisi, Raisi 40 sale të një dasko kazoji. 40 sale të hame fesadesh bide. دادگستری رژیم ایدئولوژیک بازوی ضربتی رژیم ایدئولوژیک برای از بین بردن دشمنان Amnesty International thot se shtypja kritikëve të regjimit ka shënuar rritje në udhëheqjen e sistemit të drejtësisë nga Raisi. Aktivistëve të mjedisit dhe grave që kanë kundërshtuar ligjet për mbajtjen e shamis u janë shqiptuar dënime të ashpra me burgim deri në 25 vjet. وضعیت حقوق بشر رو به وخامت رفته به طور کلی در ایران و از زمان اعتراضات آبان ماه هم
این سرکوب به شدت هولناک شده و هزاران نفر تحت بازداشت قرار گرفتن، شکنجه و سایر رفتارهای بیرحمانه و غیر انسانی در ابعاد گسترده و سازمان یافته در زندانها اعمال میشه و بنابراین در مجموع وضعیت حقوق بشر تحت ریاست ابراهیم رئیسی وضعیتی بسیار فاجعه بار و نگران کننده است. امبیسیت پولیتیکه تر رئیسیت مون تو شکوین پر تی پوزیتس سه پرسیدنتیت. Lideri suprem i Iranit, Hamenei, është 82 vjeç dhe Raisi është paraqitur si një pasardhës i mundshëm. Parash të rost më konan, baraj matrash shodan e u, baraj këtë kanun qarar bëgire, ahjanan badan ezesh betunan istifade konan, hala, që bëkhan u rë janëshin Khamenei bëkonan, që ajandej ki hala, ishkudum az ma nëmidunin, aja bëgë vafa mikone ja nëmikone. Pjesëmarrja e votuesve në zgjedhje pritet jetë ulët pasi Raisi nuk ka asnjë kundër kandidat të fortë dhe aktivistët po bëjnë thirrje për bojkotimin e tyre. Sipas një hulumtimi të agjencisë studentore për sondazhet e Iranit, vetëm 37% e qytetarëve me të drejtë vote planifikojnë të dalin në votime.